Kände inte jag, vi ser kan ha lite munnen med dig. Okej, vi där nästa vi kommer ut oss med barn i unboxing. Är det nu kanske ni unboxing till unne kom på det sitt, är ni unboxing till unne med registrur ni faqe, dhe faqe ti prëntu do produkte falas, edhe ti jep noten, ose jep usa ula për mënën ti që e në të mirë atë këshia, dhe më thonë ata të zgjellën tyje, më ndodhë që shemë olja 100 vend që po lypin atë produkt edhe veç 15 për tyneve fitojnë. Edhe në registruva, po thash nëse fitoj mirë, nëse s'fitoj, këjtë okej, okay. Kryesoria me kanë registruin me provu, pse jo. Edhe registruva edhe merë një email, dja, par dja më kanë një email, që ti kena që produktet edhe po dojnë apete jeme dit, sa not pja e produkte tona, kështu që unë thash pse jo mos me filmue dhe me pare edhe jo qka janë edhe do me dhanë kjo është një kompani e Chipsave do me dhanë Chipsave më do me provue është një paket e madhe e kom qelë vish me këshu qka është edhe që shpëshin e këtu mrena do me paket për fund paska edhe një letër ku shënën një letër ku shënën që është mirë se vini si pilot si test pilot është të idesh, kjo që po mërëna një atë rikë paka shënë që po thot kitë buksin ma kam pru për me dita taste qka po menojene për produktet e tyne edhe falim po falim dërën që ku ju mba pjes e kësaj loje edhe by the way këtu janë drejat e mija naturale qështu ti kam flakt kur nuk i tiri me korgjo edhe veç i lo mu tiri natural të që vendu sa sët mi ba qështot flakt, mi lan qështot ok, shkujnat e boksi tash më isha me nëzirë që to okej në me dhe në firma është Olw është firmë së ndize shumë i madhë, më s'ke mesu që është që ka të madhë, ku menu që me një produkt ose diqka wow wow vegan okej do me nga smoka vegan Këtë shumë të mirë, nuk e di që pas ka pas smokat, se në zakonisht ta jenë me cheese, me djath. Okej, shumë të kjetin. Salted caramel! Salted caramel! What? Okej, salted caramel, unë e ha kulloret salted caramel, po nuk e kom di që e në chipset salted caramel. Wow, qërëni U këtu me nështë përbësha me provu pra Half salt Oke, half salt e është një krip shumë i trash Ata kripa e trash Kripa e dejtit Këta Jo të më duke që shumë të krip Të do në gjana të krip të nuk më të qenë shumë shumë Oke, shumë në kitle Cheddar Great food me djath edhe me shmanda moza që shqytruj edhe i njërëmi që ta thoi se si djath dhe që avunova me bërë oke tjetra me smër o hopsal oke me margarin edhe me qasi krype trosh që shpëshin edhe në përfotur e ka kalbue edhe fundit wow edhe fundit është kjep e kuqe me kësëshne moz, smanda që në thonë okej, wow pas kam pru që fare dush
Okej, po filloj na fitores, po filloj në qëto. I qem të bone, të du të bje një apin. Oh, të bje njëra pak. Qimë. Shumë I mirë, ama pëm është një lojshie që e rongë një qips me herë që së shumë nuk që amën me konë ama I mirë të gamë mirë po ja e epi një gjasht të lejtë Se I mirë është po Qyshë nuk po më Nuk po është favorit jemi Shkujna me që to e Qëta që ma shumë një kësaj një që kjo karamel Salve karamel Okej, qyshë po doke O dhe përvi kja ira Karamel O me dhe Së përgjamë të tonë, nuk jëmë faktikisht e shgënyjnë, po dhe s'ku të di që akum posë me pritë, pëse kjo është e ëmëll. Me smëk nuk po shkojnë bashkë, shtu që... Një tresh? E shgënyjnë me pëjtësoj. Okej, shkojnë amë që tjetën që është me kaçkavallë dhe me mozë. Edhe këtu dy qatuqet dhe një parët këtë kam vegan më dhamë për ata që jam vegana këtë duke qëtu së va bita ma shumë ajer se qips e mire po dhëve të kjo këm provu kësër në është shumë e fjeshtë është I mirë Pja e për një Tit Okej Sa nuk jem part excited se Shumë kryp Po Kryp kek me kryp datit Okej, nuk e në shumë të krepë qësh me në va. Nuk e në shumë të fort, po... Ju shumë të krepë. Po pëllëtjenë. Mirë. Sa pja e për një... Shtatsh. Shumë të mirë, po shumë të fort. Më ishë dhe mbe. Okej, shpina me para fundit është kjo me kip kuqe edhe me moz është për letoj qa përthat E di për afer se është që shëko shien që kjo
edhe pse këtë këtu po thonë siç kjo spot thaj ka po këtu tjera. Që është që kanë çit pa çtë. I ka dhënë që është i ri produkti që sulçkon e kjo që se ka edhe më vonë e ka shien që mund ka shumë më provu edhe më herë se nuk është diçka e ri. U kon. Ngeç po chipsin me kip hiç s'po ma kona hiç e do një t'jakona që t'pëllë chipsin që t'i pjalo ati për mu e dësh shumë i krypt, shumë kip shumë kip, shumë shian me, shia e kësoj Mozës nuk po shkon, për mënimi ta, më shia janë normal. Kështu që kjo nuk po më pëlqen, një dësh. Edhe shkojna me të fundit. Edhe qka është interesant, të usu e di. Kim të duhe, më ledhen, nuk gjuhen me ushqem, po gjuhen të plastika, ose të alumini, ose këtu t'i kanë i zgjedhin ku mi gjuhe, për logun. Edhe që shpeshin një që të e, këtu dhe me thonë, këtu që kina gjuna, ta i kanë marrë dhe për sëri i kanë punu me të, dhe me thonë nuk i kanë gjuhe me ndot ojrin, ambientin, klimatin, po i kanë përdojnë për mi prodhu për sëri e për sëri, për sëri, qështu të dhe me shishe, qështu të dhe me krejt, edhe që kemë pëlqenë shumë të këta, edhe për tesha të reja, ta që kanë bëllë për tesha, që ma mirë mësë me blinë një tesh të rej, po me marrë atë shamollë onë si person private, që asë një faqe, e qesë një faqë që të i fatë e mija edhe diko shi blenë edhe ajerë në diçka që e rrumë klimatën për mësë më përdojë shumë të ishate e reja fabrikat mësë më punu shumë për do të të kjo është krejt për klimatën mësë më do të klimatën me rujt sa ma shumë se është u shkatru krejt edhe krejt për njerëzimet okej, qipsi i fundit Këtë që kjo me margarin edhe me krypë detit. Okej, i rajmë i pjenë. E mirë, kom pëllqen. Shumë e mirë. Okej, e falemderit shumë Olw-Boxen për chipsat. Gjysa këtë mirë, gjysa këtë jo shia jenë, po ja dhash edhe notat që sheshin edhe në video. Edhe ju falemderit edhe juve që po mi shikoni videot edhe po ma bërë subscribe kanale. Edhe që kjo ke fundi i videos, shpesë që ju ka pëllqen, kanë marrë do video tjera. Po, më duft me bë këtë video, di që këta qipsa nuk janë jashtë shtetit, jam vetëm së e di, më duket vetëm skandinavi ka këse qipsash, po këtë video e bëna përshkak se më kanë faleminderu se që më kanë zgjidhë më bë Testpilot edhe normal ata dojnë me ditë për mi e se qëfar nota është jadho edhe e bëna është qip, kështu që vjen edhe një së e disht ose e përkthej këtu në video dikon në së e disht. Që me kuptua dhe ata që që ka po thëmë. Edhe, po faleminderit shumë edhe shijum tjetër video. Si gjithë më parë, ju mi kalëzu për mi thonë, mësarë me më subscribe kanalin, bë më follow në Instagram, edhe like edhe komendë dhe se dëni. Kjo më një mënë shumë muë, edhe ju faleminderit shumë.